Presidenti i Kosovës Hashim Thaçi dha dorëheqje të entin dhe u nis për në Hag për të përballur me drejtësinë, pak pasi që u njoftua se është konfirmuar akuza ngritur nga prokuroria e posaçme, e cila e ngarkon atë për krime lufte dhe krime kundër njerëzimit. Ai tha se mori këtë vendim për të mbrojtur integritetin e presidencës. Prandaj ashtu, të ndashur qytetar, siç kam premtuar, nuk do të lejoj në asnjë rrethon që para gjyqit të dalë presidenti i Republikës së Kosovës. Prandaj për të mbrojtur integritetin e presidencës së Republikës së Kosovës, integritetin e shtetit të Kosovës, integritetin dhe dinjitetin e qytetarit të Kosovës, popullit të Kosovës, duke respektuar edhe partneritetin me bashkësinë ndërkombëtare, unë sot jap dorëheqje nga pozita e presidentit të Republikës së Kosovës. Ai tha se do të bashkëpunojnë ngushtë me drejtësinë duke nënvizuar se akt akuzën ndaj tij dhe bashkëluftëtarëve të tij është çmim i vogël i radhës që kërkohet të paguhet për lirinë e Kosovës. Asnjë pretendim nuk do të mund të ndryshoj apo të rishkruaj historinë. Kosova ka qenë viktima, Serbia ka qenë agresori. Prandaj, kjo situatë e re është një mundësi e re për Kosovën dhe duhet të shëndrojmë në avantaj për të sotmen dhe të ardhmen e Kosovës. Dhe kjo mund të arrijet duke ruajtur unitetin politik dhe qytetar në vend dhe thelluar bashkëpunimin me bashkësinë ndërkombëtare. Prokuroria ende nuk ka dhënë njoftim, por më 24 qershor ajo bëri të ditur se ka ngritur akuzën ndaj presidentit Hashim Thaçi dhe kryetarit të Partisë Demokratike Kadri Veseli, si të dyshuar për krime kundër njerëzimit dhe krime lufte, ndër cilat vrasit paligjshme, zhdukje i detyruar e personave për ndjekje dhe tortura. Sipas prokurorit, akuzat janë ngritur më 24 prill. Më herët gjatë ditës kryetari i Partisë Demokratike Kadri Veseli tha se është konfirmuar këtë akuzë kundër tij dhe se është duke u nisur për në Hag. Zoti Veseli bëri thirrje për bashkëpunim me gjykatën e posaçme, duke thënë se nuk duhet të bëhet asnjë veprim për të penguar punën e saj, me që kjo sipas tij është rruga për të hedhur poshtë të gjitha pretendimet e ngritur në raportin e vitit 2011, të hartuar nga i dërguari i Këshillit të Evropës Dik Marti, që ngriti dyshimet për përfshirje në ishkrin grizën në vrasjen e civilëve serb dhe kundërshtarëve politik shqiptar. Ideja për gjykatën e posaçme doli nga i raport. Deri sot 5 akuze janë konfirmuar kundërisht drejtuesve të ushtrisë qelimtare. Të mërkurën, prokuroria arrestoi Jakup Krasniqin, ish zëdhënës i ushtrisë qelimtare, ndërsa Recep Selimin, nga drejtuesit e lartë të saj, u nis të entën për në Hag, pas njoftimit se është konfirmuar akuza kundër tij. Në shtator, prokuroria arrestoi Salim Mustafen, i cili me 28 tetor hodhi poshtë akuzat kundër tij. Në fundi, si deklarohen i lidhur me pikën 4, u akuzoheni për krimin e luftës vrasjes paligjshme. Tashëm, zotë gjyrosë. Konfirmimi i akuzave ndaj presidentit të Kosovës Hashim Thaçi ka krijuar një situatë të re politike në vend. Pak pas dorëheqjes së tij, kryetaria e parlamentit Vjosa Osmani mori përsipër detyrën e ushtruese së detyrës së presidentit të Kosovës, që sipas kushtetutës nuk mund ta ushtrojë më shumë se për 6 muaj. Në anën tjetër, në bazë të kushtetutës dhe në bazë të praktikës së ndërtuar deri më tani, partitë politike në kuvend duhet të fillojnë, domethënë sa më shpejt që është e mundur, procedurën e emërimit të presidentit. Nga momenti kur fillon procedura e emërimit të presidentit të Republikës, duhet që këtë procesi të përmbyllet brenda 2 muajve. Nëse kjo nuk arrihet brenda 2 muajve, atëherë shteti shkon drejt për drejt në zgjedhje. Në këtë drejtim, tani më brenda këtyre 6 muajve, kur është afati kushtetues, partitë politike në kuvendin e Kosovës duhet të vendosin bazë të asaj që mirën vesh, sigurisht bazë të konsensusit, nëse do të vazhdojnë me procesin e emërimit të presidentit të ri apo do të shkojnë në zgjedhje të parakoshme. Qeveria e Kosovës udhëheqës se institucionesh e partish politike reaguan pas konfirmimit të akuzave ndaj zotit Thaçi si dhe drejtuesve të tjerë të ishë ushtrisë qelimtare, duke theksuar se historia e Kosovës nuk mund të rishkruhet dhe se lufta e saj duke qenë e drejtë siguroi edhe mbështetjen e bashkisë ndërkombëtare. Kryeministri i Kosovës Abdulla Hoti tha se kushtetuta dhe ligjet në fuqi garantojnë tranzicion të qartë të ushtrimit të përgjegjësive pa krijuar hendek institucional, ndërsa bëri thirrje që të gjithë të demonstrojnë siç thuhet kulturë të lartë politike. Lidhja demokratike bëri thirrje për bashkim dhe vendime të përgjegjshme politike e institucionale. Lëvizja vetëvendosje kërkoi që vendi të mbajë zgjedhje të reja përballë situatës së re, ndërsa Alianca për Ardhmërinë e Kosovës kërkoi ndërprerjen e mënyrshme të gjitha aktiviteteve që lidhen me procesin e dialogut me Serbinë deri në një situatë të re. Ajo kërkoi pashtu nga partnerët ndërkombëtar të thonë nëse ngjarjet e fundit do ta kthejnë Kosovën prapa. Ngritja e gjykatës së posaçme si dhe ngritja e akuzave janë shoqëruar vazhdimisht me reagime dhe protesta në Kosovë, ku pohohet se në këtë mënyrë po bëhet barazimi me zyrit e forcave serbe të kryer gjatë luftës së viteve 98-99 që mori fund me ndryrimin e NATO-s. Për Zërin e Amerikës,
Besim Abasi, Prishtinë.